Landi, jam në fund, dua vetëm një koment të shkurtër. Ka pasur me gjithë të studim që ke bërë një ambasador më të atakuar nga të gjitha palët se sa ambasadorja Yuri Kim? Mariza Lino është kampione, Nga të gjitha palët. Nga të gjitha palët. Qeveri, opozit, të gjitha. Nga të gjitha palët, Mariza Lino është ka kampione. Dhe ajo është kampione edhe për faktin, sepse ajo menaxhoi ngjarjet më të rënda në Shqipëri, po them në mbas 90, po edhe më shumë se sa aq. Sepse qelloi që ishte ambasadore gjatë kohës kur ishte Berisha dhe në pushtet edhe kur ishte Fatos Nano pra Partia Socialiste në dyja. E kuptoj. Landi, falenderoj shumë që ishe sot me ne.